Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është festa e Shën Lukës, i cili ishte apostull dhe ungjilltar. O hymë e janë ndim, O Zot, shpejto të më ndihmosh, lavdiatit e Birit dhe Shpirtit Shenjtë. si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Me duar trokitje, o Luk, këndojmë triumfin, ku ti shkëlqen nga gjaku i kuq i derdhur, dhe për merita të larta sipas rregullit kurorën e fituar. Frymzuar nga shpirti e me vëmendje në botën që bariu je për shfaqi mrekullit, dhe Krishti i bëri me dashuri nga mëshira, ti i shkruan me zemër. Ti me kujdesi hedh ndër shkrimet të bukura, punët lavdruesve e të nxënësve të Jezusit, të rejat e tij e të njerëzve që shfaqen ndër shekuj të rinj. O shok i palit dhe vëzhguesi i zemrës së tij të lartë, por edhe imitues, dashuria e Krishtit bëj gjithmonë të ndezë krahërorin ton. Ndër të ligat tona mjek mjeshtrin përdore, dhe sill lehtësinë e gëzueshme të besimit, më në fund hyjin të zotrojmë, me atë gjithmonë të ngadhnjejmë. Amen. Antifona e parë. Të gjitha fjalët e profetëve u plotësuan në Ungjillin e Krishtit. Psalmi 63. Shpirti i hetshëm për hyjen. O hy im je ti, qysh në agim të kërkoj. Ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka shkret e thatë e pa ujë. Kështu erdha në shetrorën tënde për ta parë lavdin tënde, e fuqin tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të lavdëroj goja ime. Ty do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgjimnatën do të mendoj për ty, sepse ti je bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras në hijen e krave të tu. Shpirti im më mbështet në ty, e djathta jote më merr përdore. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. të gjitha fjalët e profetëve u plotësuan në Ungjillin e Krishtit. Antifona e dytë. Me kumtimin e Ungjillit hyj nafton të kemi fejë në të vërtetën, që ta fitojmë lavdinë e Zotit tonë Jezu Krishtit. Kënga Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujëra që jeni përmbi qiell bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi bekojeni Zotin. Diell e hënë bekojeni Zotin. Yjet e qiellit bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra bekojeni Zotin. Zjarë nxehtësi bekojeni Zotin. Acar e vap bekojeni Zotin. Vesë e brym bekojeni Zotin. Akull e cegëm bekojeni Zotin. Breshra e bora bekojeni Zotin. Net e dit bekojeni Zotin. Dritë e errësirë bekojeni Zotin. Vetëtima e re bekojeni Zotin. Toka e bekoft Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dejtë e lumenj bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit bekojeni Zotin. Kafshët e egra shtëpiake bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj.
Priftërinë të Zotit bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit bekojeni Zotin. Shpirtra frymë të drejtëve bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjtë. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Me Me kumtimin e Ungjillit, hyj në afton të kemi fe në të vërtetën, që ta fitojmë lavdinë e Zotit ton Jezu Krishtit. Antifona e tretë. Shumë do ta lavdërojnë urtinë e tij, ai kur nuk do të harrohet. Psalmi 149. Festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re. Këndoni lavdi në mbledhjen e shejtërve. Le t'i gëzohet Izraeli krijuesi të vet. Bitë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bie në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta. E paqin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dy teshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretrit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar. Ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. shumë do ta lavdërojnë urtinë e tij, ai kur nuk do të harrohet. Leximi i shkurtër marrë nga letra e parë drejtuar Korintasve kapitulli 15. Tani o vëllezër, po ju përkujtoj Ungjillin që ju pata predikuar, që e pranuat e në të cilin qëndroni. Me anë të tij jeni në udhën e shëlbimit. Dhe një mend, më së pari ju shpalla ato të vërteta që edhe unë veti mora, se Krishti vdiq për mëkatet tona, sikurse e paralajmëroi Shkrimi i Shenjtë, që varrosur e të tretën ditë u ngjall së vdekuri, si u tha në Shkrimin e Shenjtë. Përgjigja e shkurtër. E madhëruan pushtetin e Zotit dhe të gjitha mrekullitë e tija. E madhëruan pushtetin e Zotit dhe të gjitha mrekullitë e tija. I shpallën veprat e tija. Dhe të gjitha mrekullitë e tija. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. E madhëruan pushtetin e Zotit dhe të gjitha mrekullitë e tija. Kënga ungjillore e Benediktus. Antifona. Tia përcolle kishës ungjillin e Krishtit, diell që lind prej së larti. Kënga Zakaris sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyj i Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikur se premtoi ka herë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtoj prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirë në Abrahamit atit ton. Se do të na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të shliruar nga duart e armikut. Në shejtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profet i të Tetë Lartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur rrugët. Për ta vënë në dieni popullin e tij. Se hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të hyjit ton.
që do të na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndërritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapa tanë në udhën e paqes. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Ti ja përcolle e kishës ungjillin e Krishtit, diell që lind prej së larti. lutjet e besimtarve. Shëlbuesi ynë e shkatroi vdekjen, e shndriti jetën dhe nëpërmjet ungjillit na dha pashkatrueshmërinë. Atë të madhërojmë me lavdi dhe me lutje të përvujt i drejtohemi. Forcoje o Zot kishën tënde në fe dhe dashuri. Ti kishën tënde e shndrite nëpërmjet shenjtrëve dhe mësuesve të kishës. Bëj që të krishterët gjithmonë të gëzohen në dritën e ungjillit. Forcoje o Zot kishën tënde në fe dhe dashuri. Në lutje të barinjve të shenjtë, ti ja fale popullit mëkatet, sikurse në beslidhjen e vjetër në lutje të Mojsiut. Me ndërmjetësinë e tyre kishën tënde pandërprer pastroje dhe shejtroje. Forcoje o Zot kishën tënde në fe dhe dashuri. Shenjtrit e tu i lidhe ngushtë me vëllëzër dhe atyre u adhe shpirtin tënd. Mbushi me shpirtin shenjtë të gjithë udhëheqësit e popullit tënd. Forcoje o Zot kishën tënde në fe dhe dashuri. Ti je trashëgimi i barinjve të shenjtë. Bëj që asnjë prej atyre që i fitove me gjakun tënd të mos birren. Forcoje o Zot kishën tënde në fe dhe dashuri. Atynë që je në qiell, u shenjtroft emri yt. Ardh mbretëria jote, u bëf vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Zot hy, ti e zgjodhe shënluken që më anë të fjalës së të shkrimeve. Tu zbuloj të varfërve misterin e dashurisë sate. Bëj që ata të cilët mburren me emrin e krishter, të jenë një mendje e një zemre, e të gjithë popujt ta shohin shëlbimin tënd. Në për Zotin ton Jezu Krishtin birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me shpirtin shenjtë hy për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyin.